pritur. U komentua më shumë se sa përmbajtja e takimit vetë vetë. Rifut videon dhe njërë. Është nuk është e papritur nga Rama kjo, është gjest komunikativ i, do më thonë, i përdorur nga Rama dhe më para. Ka bërë dhe Berishës në parlament, për është një gjë që Rama, është një loj gjeste që Rama i përdor shpesh, do më thonë, për të reguar dhe për të bërë surprizëm, për të bërë diçka që nuk pritej për ti, do më thonë. Që sërri, që sërri mbrapa? Ka marrë dhe një pamje, po hoxha, si duket? Janë si tragedia dhe komedia. Si? Tragedia dhe komedia? Tragedia dhe komedia. Me që Lenci si përdori termat teatral. Duke, shiko, nga njerë mund të qeshesh, po sikleti është. Kam përshtypjen vendimarja e këtyre dy politikanëve sot, është vendimarja që mund të ketë kosto jetike për vendin. Komikja do të thotë që nuk ka sikletë.